ndryshime të kërkuara dhe të inicjuara me kërkesë të atyre që quhen rëndom parti të vogla dhe kam në një lidhje të drejtë për drejtë nga obori i parlamentit kreun e Partisë Agrare Ambientaliste zotin Agron Duka. Zoti Duka, kënaqësi t'ju kem në të lidhje drejtë për drejtë. Faleminderit ju për ftesën. Zoti Duka, po diskutohet për kodin zgjedhor në parlament, sa besim keni që do bëhen të ndryshime që keni kërkuar ju, hapjen e listave, vota diasporës, sa besim plot jeni nga fjalët që kolegët tuaj po thonë në foltore? Kam shumë pak besim faktikisht, sepse pothuaj jemi në barimin e kohës dhe në fund kërrikut duhet ketë marrë fund, do të thonë diskutimi për reformën zgjedhore. Me sa shihet nuk ka një vëndet pozitiv nga majoranca, pavarësisht se, dhe me thënë, pjesë të opozitës vazhdojnë, dhe me thënë, e kërkojnë me mënyrën e vetë ndryshimin e kodit zgjedhor, si për ato që juve thatë, dhe me thënë, për votimin e migrantëve për listat e hapura, por edhe për koalicionet zgjedhore, por edhe për zgjerimin e zonave të paktën, sepse në këtë mënyrë, si që është kodit zgjedhor, shumë i vështirë partitë vogla. Partitë e vogla po thoshte se kanë pa mundur që të garojnë me vete nëse nuk kanë ndryshimin e kodit zgjedhor. Ose duhet të ekzistojnë koalicione të përbëra, që është kërkesë që bëhet vazhdimisht nga Partia Demokratike, e cila ka shumë, domethënë, aleat të vegjël, parti të vogla, të cilët nuk ndërson kur vjen puna matematikisht për të mbledhur vota, ose të zgjerohen zonat, 3-4 zona ose një zonë zgjedhore në gjithë Shqipërinë. Pjesa tjetër pastaj megjithëse është, domethënë, vendim i gjykatës kushtetuese, si për votimin e emigrantëve, ashtu edhe për listat e hapura, me sa duket nuk i shkon për shtat majorancës, sepse duan të vazhdojnë që diktojnë njerëzit që cilët shkojnë në parlament. Faktikisht e kemi thënë gjithmonë që është e pa drejtë, sepse ngelin jashtë parlamentit njerëz që shkojnë 7-8.000 vota apo edhe 9.000 vota, ndërkohë që me këto lloj listash që quhen të hapura apo që shiten si të hapura, faktikisht janë lista të mbyllura, hyjnë në parlament njerëz me 800 vota, me 1000 vota, me 1000 vota. Në anë tjetër, votimi e emigrantëve, edhe kjo është një padrejtësi e madhe që bëhet, sepse po thuaj se gjysma e njerëzve të cilët kanë të drejtë votimi jetojnë në diasporë, por për shkak se nuk kanë, domethënë, bërë asgjë për të votuar emigrant atje ku jetojnë, do vazhdoj, po një da histori, mund të vinë do një që është afër nga Greqia, bile dhe kjo me ndërhyrën e partive të mëdha, cilët i paguajnë transport e kuadionë dhe kjo është e pa drejtë. Ndërsa emigrantët përgjithësi do ngjerin akoma pa votuar. Pra, ata vazhdojnë të japin kontributet të jashtëzakonshme në zhvillimin ekonomik dhe çdo sferë tjetër në Shqipëri. Ndërkohë, domethënë, i mohohet e drejta për të votuar. E kujtë, po diskutohet dhe kjo puna e votimit elektronik në 5 qarqe. Ju jeni pro 5 qarqeve po përshtrinë e sa në gjithë Shqipërinë? Jo, do ishte shumë mirë që votimi elektronik të ishte në gjithë Shqipërinë faktikisht. Por nuk mund të hyjë këtë lloj debati, sepse natyrisht kërkon një farë shpenzimi, kërkon një kohë e caktuar, ndoshta duhet krijuar edhe një farë eksperiencë. Në zgjedhjet e kaluara u bë votim elektronik, nuk mbaj më në tre qarqe, po. Në Elbasan, në Kamës dhe në diku tjetër, mos e apo 2 apo 3. Nëse kjo shtohet edhe më vonë në një të ardhme të afërt, bëra në zgjedhje të tjera, ndoshta vendore apo parlamentare, do kaloj kjo, domethënë, mbas të eksperiencës krijuar që të bëhet gjithë Shqipëri dhe ky është i vetmi hap pozitiv që mund të shohim. Në këtë lloj iniciative që ndërmerret. E keqja është këtu, domethënë, që forcat e mëdha politike dhe kjo që e ka ndorë më shumë majoranca, nuk e sheh si, domethënë, si diçka që duhet bërë, sepse fund-fundit është e drejta e votës, nuk duhet cënuar, si të është një pronë e votuesve, një pronë e qytetarëve, po e sheh gjithmonë sa ky kod zgjedhor, kjo reformë zgjedhore shkon në dobi të forcës së vet politike. Nëse do shihet kështu, nëse s'do ketë vullnet politik për të lënë vepra të mira, atëherë do jetë thuajse e pamundur, sepse votat dihet që majoranca i ka. Nëse do bini dakord, kjo do kërkon dhe nështë e ndryshime kushtetuese, kjo mund të bëhet brenda javës, me një vullnet pozitiv. Vullneti? Të paktën to gjërat kryesore që ne sa për i përmëndim dhe që i themi vazhdimisht, nuk ka vullnet pozitiv. Dhe më thonë, po mundohen që të
Zoti Duka, për disa gjëra, ju pyes drejt për drejt, për disa qoftë edhe për votën e emigrantëve. Ju pyes drejt për drejt, për votën e emigrantëve ose për dhe për disa ndryshime tjera. A mungon vullneti nga dyja palët, edhe nga ana e Partisë Demokratike, pra ka pika kur të dy partitë më dha bien dakord bashkë dhe nuk duan disa ndryshime? Nuk shoh unë nga ana e Partisë Demokratike që të ketë mos ketë vullnet pozitiv për votën e emigrantëve.